Punimet në zonë e parë të lirë ekonomike në Shqipëri, Teda Tirana, janë drejt fundit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, teksa inspektoi punimet, tha se pas vendosjes së linjës energjetike dhe kanalizimeve në zonë, do të jetë koha për të nisur një fushat marketingu, për të tërhequr sa më shumë biznese. Jemi në zonën mes Vajqarit, Kasharit dhe autostradës. Do thotë që grupi më i madh i atyre që do përfitojnë janë qytetarët që jetojnë në lagjën Rilindja, Ishastiri, lagjet e kombinatit dhe lagjet e Kasharit dhe Dvorës për këtë zonë të madhe industriale ekonomike, që besoj është për sot më e madhja në Shqipëri e menaxhuar nga një ent publik, që është Bashkia e Tiranës, që e çon bashkinë ose nivelin e qeverisjes vendore në një dimension tjetër. Më përpara bashkia shive vetëm si punte komunale. Tani jemi futur si një faktor ekonomik sepse besoj që qyteti i mirë nuk është ai vetëm që bën rregullime mbjell pemë, rregullon çerdhe dhe kopshe shkolla, po është edhe qyteti që mendon ku do punojnë njerëzit. Velia njoftoi se gjatë verës do të nisë faza e dytë e punimeve, ku do të ndahen parcelat për secilin prej bizneseve. Ne parashikojmë që rreth 5000 banorë të zonës, po dhe të tjerë, do të punësohen në këtë stabiliment të madh. Ky është vërtet një kampus i jashtëzakonshëm edhe me zi dalloj horizontin në fund dhe në fillim, se do të thotë që kemi bërë një punë shumë të mirë me këtë konturim. Tani do të futemi në verë me fazën e dytë që do të jenë, le të themi, konturimet kapilare, ku ndahen parcelat për secilin prej bizneseve. Kryebashkiaku ftoi bizneset të bëhen pjesë e kësaj sipërmarrje.